Qendra Avokuese për Kulturë Demokratike ka organizuar sot një tryezë diskutimi për të drejtat e njeriut, rolin e ndikimit të avokatit të popullit. Për këtë takim, qëllimi ishte forcimi raporteve bashkëpunuese mes avokatit të popullit e organizatave si dhe komuniteteve të prekura. Naim Çelaj, avokati i popullit, ka theksuar se si ndërhyn avokati në raste të caktuara ku hetohen shkelje, teksa thot se janë të hapur për çdo bashkëpunim mes qytetarve e këtij institucioni. Avokati poplit si institucion që po e ban një qerek shekulli të funksionimit vet, fokusin gjithmonë e ka pas tek drejtat e individit. Dhe këto drejta normalisht në çdo shoqëni demokratike në rand parë duhet mi mbrojt shteti dhe organet që janë themelu për këtë qëllim. Por në çdo rast kur cënohen të drejta nga këto organe që janë të dedikumë dhe që janë me kompetence për përgjithësi me i mbrojt të drejtat individuale për çfarë do arsye dështojnë ose nuk arrin me i përmbush detyrat e veta, atëherë mbetet një dere hapur për secilin qytetar që më ju drejtu avokatit të popullit dhe me kërku ndihmë e mbështetje për arsye se kështu e ka përcaktu edhe vetë Kushtetuta Republikës Kosovës, edhe nëse i referomi asaj që ka thëtë Kushtetuta, Ligji Avokatit Popullit, krejt fokusin e këtë thelbin e ka këto. Ne, si institucion, nuk i zavendësojmë institucionet tjera, nuk mund të alujmë rolin as të prokuroris, as të komunës, as të qendrës për punë sociale, por detyrë e jonë ashtë që gjdoherë kur vrejmë, marëm informacion, pranojmë ankesa për ndënje lëshim nga autoritetet në raport me drejta që gëzën qytetari ne me ndërhy në këto raste, në pamundësi të marrjes e vendimeve ekzekutive që kanë karakter detyrueshëm, ne lëshojmë raporte me rekomandime, po që kohëve të fundit është vërejt një përmirësim i jashtëzakonshëm i zbatimit tyre nga autoritetet edhe po besoj që me këto po emrim edhe efektin e punës tonë. E që efekti punës tonë gjithmonë matët me atë se sa kemi arrit me izgjith problemet e ankuzve dhe problemet e qytetarve në ato raste, kër na kemi hap raste dhe pa ankes, po kër e kemi kuptu edhe për mes medjava, po edhe për mes informacioneve tjera, ndë një shqetsim. E njëjta gjë, mund më ndohë dhe sot këtu në këtë tryezë, nëse identifikojmë një shkelje të drejtave të njeriut, qëfar dhe natyre, qofta, jo, une kam të drejten e plot me njës jetim edhe me ardhë dheri tek një konstatim se ku autoritetet po dështojnë me i respektu lirit e drejtat që janë garantume në këtë vend. Recep Bajrami, zyrtar për komunitete në komunën e Ferizajt, ka treguar për problemet që has ky komunitet e bashkëpunimin ndër institucional. Piceki disa problemet që nuk janë vishë komuniteteve, po janë edhe të tjerve, si një ne është legalizimi pronave të komunitetet, që për kanë shumë vështirë, me qenë edhe përfitus në raste kur kërkohet një dokumentit tilë. Shembul kemi rast konkret, kur tani Ministria e Pushtetit Lokal, më ndërtimet shtëpijave, familjeve me nevoj, po kushtë është legalizimi pronave? Edhepse në edhim, jem dëshmitar të asoj që ata jetojnë, ndërsa që 50 vite në të shpi, po mungesa dokumentave egzistan. Ta shënë, në pytje edhe procedura që shka karkojnë për me legalizu një pronë, edhe mjetet financiore të ati personi. Kjo është një prej problematikave që kishme qenë mirë me gjithë një modul që kjo problem të zgjidhët dhe sa qeveria po kodë disponim me rëgullu një shpimës në betet për një dokument pa e rëgullu një familje që është me nevoj apo me një farmënyre po jetojnë në prestej të huja. Kjo është një. Në ndoje kemi një kategori tjetër që edhe ajo shumë e rëndësi që ku shkojmë në të mjeku o shumë e vërtet që mjeku neve në thot a keni ndo një dokument që jeni tirë nga pagesa. Edhe normal ata që janë social kanë, dikush ka, dikush jo. Po kategoria më e rizikume e atyre personat që janë shëndosh dhe papun, nuk kanë kur farë burimi shtetëror për me mujtë me kontrolu vetë vetë. Në atyve ju lypet një dokument. Me të regu ku me sigurua dokument. Ku me sigurua aja pol atë dokument dhe do të me vujtë së mundin, ndështë ta për 2 era apo 1 era kontrol. Mendoj që është qështë e shëndetsis që për neve
është shumë e rëndë si komunitete, s'po thëmë si nuk është edhe për të tjerët, po si komunitete është për këtë kategori shumë e rëndë, ku shemëll kemi pos në Aroste që ka bo kërkes në komunë dhe masi ka vdek njerë është realizu kërkesa. So që me qeni procedur pak më ndryshe në këtë rast. Në këtë takim të gjithë panelistët që ishin nga organizata institucione të ndryshme, patën mundësinë të paraqesin raste të ndryshme që lidhen me respektimin e të drejtave të njerëzit.